Gjykata e Tiranës kërkoi konsideron si problemin kryesor të saj sfarritjen e gjyqeve, por përfaqësues nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe nga Ministria e Drejtësisë u kujtuan gjyqtarëve nivelin e lartë të korrupsionit dhe perceptimin negativ të qytetarëve për sistemin gjyqësor. Bashkimi Evropian ka deklaruar në raportin e progresit për Shqiprin se korrupsioni në sistemin gjyqësor vazhdon të jetë i lartë. Në raportin e saj vjetor, Gjykata e Tiranës shprehu sot shqetësimin për mungesën e sallave të mjaftueshme të gjyqeve dhe kushtet e papërshtatshme të punës. Korrespondenti ynë Liriana Golli njofton nga Tirana. Zvaritja e proceseve gjyqësore dhe perceptimi qytetarëve për korrupsion të lartë në sistemin e drejtësisë ishin tema kryesore edhe sot në raportin vjetor të Gjykatës së Tiranës. Një vëllim i jashtëzakonshëm pune përballohet nga Gjykata e Kryeqytetit në mjedisa të ngushta. Këtu trajtohen çështje gjyqësore sa gjysma e gjithë Shqipërisë, por nën kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, Elvis Cefa, foli me shqetësim për zvaritjen e proceseve gjyqësore. Veç të tjera, rreth 80% e çështjeve civile zgjatin më shumë se 6 muaj, po ka edhe shumë gjyqe që vazhdojnë prej disa vitesh. Jemi përballë një publiku që ka nevojë ndoshta për më tepër transparencë. Ka nevojë që të kuptojë dhe ta shohë drejtësinë që po ushtrohet. Dhe kjo është detyra dhe mundësia, besoj unë, e gjithë secilit për jush. Kemi shumë çështje që vazhdojnë ende të zvarriten dhe të gjykohen te afateve objektive, çka cënon në fakt drejt për drejtë të drejtën kushtetuese të palëve për të pasur një gjykim të shpejtë. Ka ende vend që secili për jush të menaxhojë më mirë procesin gjyqësor. Gjykata e Tiranës përballon një numër të jashtëzakonshëm çështjesh gjyqësore në mjedisa të pamjaftueshme pune, arkivimi dhe gjykimi, por perceptimi i publikut vazhdon të jetë negativ. Shumica e gjyqeve zhvillohen në zyrat e gjyqtarëve, gjë që cënon edhe solemnitetin e proceseve gjyqësore. Ministri i Drejtësisë Nasip Naço tha se kushtet e punës po rregullohen gradualisht, por njerëzit duan gjykim të drejtë dhe të shpejtë, duan transparencë. Sipas tij, publiku ka mendim negativ për punën e gjykatës, sepse në portalin online kanë ardhur rreth 700 denoncime për korrupsion nga qytetarët. Kërkohet nga ana juaj të bëni kujdesin e durr, që procesi gjyqësor të përfundojë brenda një kohe të arsyeshme, që seancat gjyqësore të jenë publike e transparente, që vendimet gjyqësore të shpallen brenda afateve të arsyeshme të përcaktuara në dispozitat procedurale, penale dhe civile, respektimin e rregullave të etikës gjyqësore, të transparencës të gjykimit të publiku, të cilat për fat keq mendoj se kanë mbërthyer sot një pjesë të pushtetit gjyqësor në tërësi dhe kanë dobësuar besimin e qytetarëve të drejtësia dhe të gjykatës Tiranës. Në dhomën civile të gjykatës Tiranës janë 50 gjyqtarë me vetëm 6 salla gjyqi, ndërsa në dhomën penale janë 18 gjyqtarë me 7 salla gjyqi. Gjykata e Tiranës regjistroi 36.800 çështje gjyqësore dhe përfundoi treqerekun e tyre vitin e kaluar. Rreth 70% e tyre janë lënë në fuqi nga gjykatat më të larta dhe kështu vlerësohet cilësia e këtyre gjykimeve. Autoritetet kanë përgatitur disa ndryshime në kodin e procedurës penale, por ekspertët shqiptarë të huaj mendojnë se problemi nuk qëndron tek ligjet përgjithsisht të mira, por tek zbatimi i tyre. Raporti i progresit të Komisionit Evropian theksoi se lufta kundër korrupsionit në gjyqësorin shqiptar ka bërë një përparim të kufizuar dhe se Shqipëria duhet të thelloj më tej reformën e sistemit gjyqësor, të ngrejë më lart pavarësinë dhe përgjegjësinë e gjykatave. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.